tani. Pra, nga recetat më të thjeshta të çajrave drejt një supe tani për ta ndihmuar këdo që dëshiron. Do të jetë patjetër kjo puntate dhe gjithë kjo hapësirë në YouTube për ta ndjekur nga e para dhe për të shënuar edhe një herë të gjitha produktet që unë përmenda, mos ju ketë shpëtuar asnjë prej tyre, në mënyrë që t'ju ndihmojmë sa më tepër për lehtësimin e kësaj patjetër, simptome. Dhe ata do ta kenë shumë herë më të lehtësuar këtë si problematik. Zgjidhet edhe ai problemi gërhitjes gjatë natës nëse e pim pak nga ky ujë me atë propolisin, siç kemi theksuar edhe me atë vajin e dafinës dhe mentes ose atë të sinozitit. Pra, jeta e këtyre njerëzve bëhet njësoj si të gjithë njerëzit e tjerë normal. Edhe fuqia që ka molla egër pastaj edhe për të trajtuar një sër problematika shëndetësore, por sigurisht edhe me atë shijen e athët që ajo ka për të nënzitur sekretimin e pushtymës, apo jo, po, të gjëndat të cilat nuk janë funksionale. Është pak antimykotike, ne rigoni dhe propolisin me rigoni e përmendim, dhe pra ata njerëz të cilët kanë myk në kavitetin e gojës, kanë atë gjuhën e zbardhur, në rastet kur kemi fryrje dhe kërcitje të zorve në mënyrë të vazhdueshme, pra, si thuash, me shumë pak gjëra, regulojmë mirë funksionimin e të gjithë organizmit në të rësi. E përmendo doktor kërcitja e zorve që vjen nga parazitët apo nga myku i parë? Nga parazitët, por edhe nga myku. Por, myku për shumë jep ose kapslik ose diare, parazitët japin edhe shenja tjere, japin tharje të gojës, të hundës, gërhitje natën, kruarje të hundës, kruarje nga barku, zhurmë në zorë, këshu në mënyrë të vazhdueshme. Parazitët japin her kaps, her diare, është ajo kruarja në fund të anusit e kështu me radhë. Pra ka më shumë shenja paraziti se sa myku. Do ta shkëputim pak vëmendjen tani nga tema, do t'ju presim me telefonatat tuaja më njëherë pas publicitetit. Telefononi për shqetësimin e temës që kemi sjell ditën e sotme, por pse jo edhe për pyetjet që doni t'i drejtoni doktor Yllit. Jemi sërish në Bima dhe Shëndetit, do të shfaqim menjëherë numrin në ekran për të pritur disa telefonata, disa shqetësime që mund të ketë audienca shikuesit tanë për sëmundjet që po flasim, tharja e gojës edhe shija e keqe në gojë. Do tjetë kjo puntat, pas pak do të hidhet edhe në kanalin tonë zyrtar në YouTube, në mënyrë që ju të merrni të gjitha këshilla që doktori parashtroi sot. Ajo që ka ne fokusuam dhe mbajtëm të gjithë mend është që në gotën e ujit, për ju që keni gojë të thatë, pra që vazhdimisht gjatë ditës ankoheni për këtë shqetësim, do të shtoni një limon të shtrydhur edhe propolisin. Kjo është një recetë shumë e thjeshtë që do ta mbaj me vete edhe për efektet të tjera të mira të organizmit. Sigurisht antivirale e mrekullueshme dhe një pije rifreskuese. Rifreskuese dhe na nxit shumë mirë gjëndrat e pushtymës në mënyrë që ato të prodhojnë sa më tepër, që goja të jetë e freskët. Telefonata e parë, kam rritur këtë hapësirë ta dedikojmë vetëm komunikimit dhe ju lutem, na dëgjoni vetëm nga telefoni. Ta bëjmë sa më të thjeshtë komunikimin tom. Mirë mëngjes, mirë se erdhët. Përshëndetje. Përshëndetje, zonjë. Faleminderit. Jam një pesëdhjetëqare dhe megjithëse ushqim në rregull, thot ato ujë me fara edhe çajin e kolisit, kam dalë jashtë në mëngjes, më ngacmon si çere. Edhe këtë kam gjatë, disa përdor dhe krem. Edhe kam e kësa kënë më falë në poshtë. Kruarje në? Ja, po. Atere, për të eliminuar pak atë kruarjen, në përgjithësi njerëzit që kanë ose myk, ose parazit më së shumti, që ngjiten në pjesën e fundit të anusit, kjo kruarja eliminohet në këtë mënyrë. Marim nga çaji që pim, nga çaji i kolitit, se më duket është përdorëse e këtij çajit, po, mund të hedhim një lugë kafe, ja le të themi 200 ml çaj, një lugë kafe me sodën e bukës, dhe bën një pastrim, dhe do të ndihej pastrim e tharë dhe do të ndihej një qetësi pa diskutim. Mund të përdoret nga një herë në pak çaj për shplarje 10-15 pika propolis me rigon. Mund të kemi diçka mykotike dhe ajo i bën jashtëzakonisht mirë. Ndërsa për sa i përket rregullimeve të tjera të zorrës së trashë, ajo që është duke e përdorur çajin e kolitit, ti jemi të bindur që gjitha problematikat do t'i zgjidhë.
Patjetër. Mjafton që nga një herë në mëngjes kjo mund pi thjesht ujë të ngrohtë, si një detox, thjesht pak ujë, ja, një gotë e tillë ose mund të shtojmë në këtë ujë të ngrohtë edhe pak mjalt. Pra marrim edhe një sër aminoacidesh në organizmin ton, të cilat përshpejtojnë atë lëvizjen e zorëve. Qartë. Telefonata tjetër e mirpresim. E keni numrin që kalon vazhdimisht në ekran për çdo pyetje tuajën. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Desha me pyet pak doktorin. Kam një infekcion, nuk e di se një djegësim në gojë dhe po thuaj se sot më pas të kur me pas hit në ngoj, më rinë goja, ka 5 vite që e kam këtë dhoj smunjet. Si mund, me qa mund të luftoj, se unë kam marrë mjaft të ilaqën në farmaci, por nuk me ashtu mbajnë derman. Në tonë si përfaqin e goj, se kam ngoj, më rena, me zdi mund zjarë edhe tingu që fjallëve bile. Pra, në këto raste ne kemi një tharjet kavitetit gojës, që edhe medikamentet e shumëta, e shkaktojnë këtë gjë. Pra, ajo ndoshta pin antibiotik të shumët, të cilët nuk duhet i përdori më shumë se 6-7 ditë, maksimumi për ndonjë smundje të rëndë 10 ditë, mund të bëj pa diskutim një pushim dhe mund të rifilohet përsëri 5-6 ditë të tjera. Pra, jo mjekimi vazhdueshëm pa kufi, sepse çoroditet e organizmit toksifikohet në krahun tjetër. Zonja, në qovë se ju e keni gojën si të thatë këshu, dhe ndosha edhe si gjuhë metalike, e para, ju duhet a shplani gojë në mëngjes dhe në darkë, në mënyrë që çfarë na krijohet aty, kryesisht myqe, ose bakterie të ndryshme, kjo ti marri dhe ti nxjerri, mos ti gëlltis, sepse duke i gëlltitur, këto do të na vënë në stomak. Kortat e zërit që kësaj rrinë si të thara, pa tjetër që na flasin që gjithë kaviteti i gojës, përfshiktu edhe larynxin, te ky person që ndrojnë të thata. Atere, ja, kjo pija që neve demonstruam këtu, është shumë e vlefshme për këtë. Limon propolis, ja, si bëhet kjo, shumë e thjesht, por kjo duhet marri një gjysmë litër që ta ketë edhe gjatë ditës në punë. Dhe mandej, zonja, sigurisht mund të përdori për shëmbull edhe pak sot buke, thjesht ujë me pak sot buke. Të vërejmë që të mira do të na japi kjo. Dhe reagimi që do të ketë nga stomaku për acidet? Reagimi pa diskutim. Jo, limoni është sheqer, sheqer në cilat stomaku t'i bëjnë jashtë zakonisht mirë, propolisi sigurisht, pra është një probiotik i mrekullueshëm dhe për helikobakterin e pylorit të stomakut. Pra, kjo bën këtë trajtim njëherë, sikur këtu në gjuhën e kësaj, të kemi myk, dhe ndoshta pak tharje ose pak ullje të funksionit të gjëndrave të pështymës. Dhe mandej, kjo mund të bëjnë ndo një egzaminim mjekësor, ose të vitek neve dhe në epë një opinion tjetër. Për shumë, unë përdora këto të dyja dhe unë djeva këshu. Qartë. Falimderi, doktor, të presim një tjetër ndërhyrje nga linja jorë, nga familjet që na shokin. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhë, zonjë. Nga telefononi? Duhet pyes pak nga Vlora, duhet pyes pak doktorin. Po. Kam një gërvishje shpi, dhe më thënë tërë dinënë, kam një gërvishje në grykë. Një kolë, ka rrasin që dhe natën, më betë kjo dhe mbytem. Më dalë i lotë nga sy dhe 2 orë, dhe me betë e gërvishje në grykë, nuk qetësojmë do të. Që me stomakun, keni probleme? Me ulqër jam. Po, po këshu si djegësira ose avuj të tharë dherit e gryka, ju harrin? Jo, rrallë në një ndurse këte kolën gërvisht jenë në gryke, e kam vazhdimisht. Edhe tuke firuj, mbyte, më qenë një diqka në gryke. Edhe në asën, duke fjetur më thajt goja, edhe mbyte më dalë një lot nga sytë, po duat 2 orë nuk qetësojnë do të ishtë atë pipa kujë. Atëhere, më dëgjo me kujdesë. Do shplash gojën mirë në mëngjes, ndoshta me atë pastën e dhëmve ose me sodën e bukës. Do të pregatisësh një çaj i cili do të jetë shumë efikas për juve. Çaj le të jetë me këto bim. Pak ginger, mente, ekualips,
është një pemë gjatë dhe këtu i kemi sjell një herë neve ato, mund ta shikoj atë emisionin. Po, kishim herën e haruar. Ose edhe në Vlorë ka ajo një pemë e lartë, shumë e gjethe si tulliri të gjata kështu, varen ato. Po, ja, ja, doktor, kemi këtu. Ekualipsi. Kjo është gjethe e ullirit. Po, po, kishim edhe eukaliptus nga era kaluar bashkë me dafinën që bëm atë çajin. Po, kështu që po ngjam me këtë gjethen e ullirit, po është pak më e gjerë dhe më e hapur si ngjyrë. Atëre, mund të fusim edhe finokun. Po. Përdoret ky çaj në këtë mënyrë, afërsisht 200 ml çaj, 15 pika propolis me rigon. T'jeni e bindur që kjo si gërhitje, gërvishtje që kishte në shpërsimi i zërit, pa diskutim që do t'i eliminohet. Mund të përdori gjatë ditës, pak qumësht, për shumë 150-200 ml qumësht, ta thyjmë një vezë aty brënda dhe ta rajmë të verdhën së bashku me të bardhën. Bëhet si portokollat dhe kjo e pinë këtë pak e nga pak. Edhe kjo e verdha e vezës, fillon të na rigjeneroj këtë. Mund të përdorim sigurisht edhe vajnë balsamik. Qartë. 2-3 lumë çaj pas bukës gjithmonë, në mënyrë që kjo pjesa e skuqur, se ajo pjesën e laringësit aty duhet ta ketë pa diskutim të skuqur. Atëherë ky çaj me propolisin edhe vaj i lulës së basanit, asaj ja zgjidhim problemin plotësisht. Doktor, më komunikojnë që kemi një fluks telefonatash, t'ju japim një përgjigje të përmbledhur të gjithë shqetësimeve dhe telefonatave. Presim të radhës tani. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Mirë se erdhët. Alo, përshëndetje, me doktorin, desha të pritë. Po, ju dëgjojmë, do kishë një. Po. Jam një zonjë nga Tirana. Po. Doktor, dua të të pyesh, sepse dhe unë e kam peshe të problemin e thartjes të grykës. Po. Edhe kam e qërë tiroidet. Dhe që kur kam e qërë tiroidet e kam shumë më të theksuar këtë problem. Po. Dhe gjithmonë për një diçka të vogël edhe mytem. Një sërimet më shkoj në cik ose në cik bukat më shkoj keq, direkt edhe mytem. Dëgjoni, ju duhet keni myk në gojë. Kjo është e pa diskutuar. Unë kam patur plot njerëz të tilë, gjithë problematika ka qenë myku i bardhë. Sa kemi bërë pastrimin e gojës, është përdorur ky çaj antimikotik, pra ky kandimer. Kandimer. Është përdorur propolisi me rigon, ky vaj i basanit që është zbutës rigjenerues, dhe ai si problem eliminohet plotësisht. Pra, me vajnë e basanit shumë, të thjesht ka shpëlar gojnë apo dhe jo, e ka pirë? Jo, do ta shëtisin për gojë dhe e ka përcen. E ka përcen. 2 ose 3 lugë çaj në ditë. Gjithmonë pas buke do kjo, që fyti i saj të qëndroj shumë i zbutur. I but, po. Presim tjetër telefon.